Po, është një ndeshje e radhës, mirë po për neve si futbolistë të Vllaznisë, është një ndeshje e madhe, pasi që kjo ndeshje mund të vendosë edhe ardhmërinë tonë. Dhe nëse do ja kishim dalë me 3 pikë, do t'i hiknim me afër 12 pikë dhe do të ishte një ndjenjë shumë e mirë për neve si futbolistë, pasi që kemi futbolistë të ri dhe të cilët mendoj që duhet ta përdorim si trampolin për të ikë diku në Evropë nëse do të dalim kampion. E fituat, humbët apo edhe barazuat, si mendon, do të shpallet, edhe pse kampionati është shumë i gjatë, do të shpallet Vllaznia kampion këtë sezon? Po, në lojën të tre rezultate duke pas parasysh se kemi të bëjmë një ekip shumë të mirë Partizani me një skuadër shumë të mirë dhe të them të drejtën për shampion është, nuk është herët, por është shumë herët të flasim. Mirë, po çka më gëzon fakti nuk është diferenca e 9 pikëve, më gëzon fakti sepse si po luajnë me djemt e skuadrës, ajo më pëlqen më së shumti dhe më jep të shpresoj shumë më shumë se tash.